Kryerët e koalicionit Aleanca për Shqiptarët, Alternativa dhe i Vomëros kanë shqyrtuar mundësinë e bashkëpunimit për zgjedhjet e ardhshme lokale. Siç bëjnë me dije shërbimet e partive, partitë të bashkëpunojnë mes vete, duke mbështetur kandidatin e njëra tjetrës në komunat të caktuara. Për të artikuluar më mirë zërin opozitar, si dhe për të përfaqësuar sa më mirë interesat e të gjithë qytetarëve në nivel lokal, tre kryetarët, duke theksuar këto parime, vendosën për bashkëpunim dhe mbështetje reciproke të kandidatëve për kryetar komunësh. Bashkëpunimi do të thotë që partitë përmendura nuk do të kandidojnë për kryetar komune në komunat të caktuara dhe do të mbështesin njëra tjetrën, ndërsa në komunat e tjera do të konkurrojnë me të gjitha partitë tjera. Në fokus të takimet e tyre, siç thuhet më tej, ka qenë lufta kundër krimit dhe korrupsionit në komunat e udhëhequra nga LSDM dhe BDI. Tre kryetarët vunë në dukje se duke u nisur nga raporti Transparency International, sipas të cilit Maqedonia renditet në vendin e 111, vend ky më i keqi deri tani. Bashkëpunimi i opozitës është i pashmangshëm, në mënyrë që njësitë e vetë qeverisës lokale të çlirohen nga qeverisja korruptive, nga harxhimi jo transparenti të hollave të qytetarëve dhe keqpërdorimi i pushtetit nga qeverisja LSDM-BDI në të gjitha nivelet e qeverisjes. Mënyra dhe detajet e bashkëpunimit, siç kanë përmetje, do të bien dakord nga degët komunale të tre palëve. Zgjedhjet lokale pritet të mbahen më 17 tetor.